Shërbimet sociale rrezikojnë të mbyllen në fillim të vitit të ri. Kjo situatë e krijuar ka alarmuar prindrit për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë. Kënd që përfaqëson gjithsej 35 organizata jo qeveritare, sot ka adresuar një letër të hapur tek Kryeministri Albin Kurti, Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati dhe Ministres së Drejtësisë Albulena Haxhiu, duke kërkuar ndërmarrjen e masave të menjëhershme për parandalimin e mbylljes së shërbimeve sociale për fëmijët e cenueshëm. Konf përmes letrës ka kërkuar ndërmarrjen e masave të menjëhershme për parandalimin e mbylljes së shërbimeve sociale, ndarjen e një fundi emergjent për periudhën kohore janar-prill 2024, pra deri në hapjen e shpalljes së rregullt nga Ministria e Drejtësisë, për të zgjidhur këtë problematik të përsëritur ndër vite. Konf ka kërkuar ndërmarrjen e veprimeve për krijimin e një skeme të qëndrueshme për kontraktimin e shërbimeve sociale dhe familjare. Kontraktimi duhet të bëhet në emër të blerjes së shërbimeve për ofrimin e shërbimeve sociale për periudha 3 vjeçare në mënyrë që të sigurohet financim i qëndrueshëm dhe në këtë mënyrë të eliminohen edhe zbrazësit kohore. Unë kam kënaqësi që pikrisht për këtë çështje të flasim edhe në studio, të diskutojmë po ashtu edhe me dy nëna. Kënaqësi që këtu në studio të kemë Fidajete Shala Plana, nën nga grupi Avukues, dhe Mimoza Rahmani Bytyqi, nën nga grupi Avukues po ashtu i prindërve. Falenderit shumë edhe njëherë për kohën që keni ndarë, në mënyrë që një bashkë me diskutu sa i përket kësaj çështje vërtet të rëndësishme e në të njëjtën kohë shumë shqetësuese. Faleminderit për ftesën dhe mundësinë që ne të japim opinionet tona. Si e pritet këtë lajm? Ne si grup Avukues dhe si prindër jemi vërtet të shqetësuar me ndërprerjen e këtyre shërbimeve, sepse në fakt tani më është ditur realisht do të psojnë të gjithë personat me aftësi të kufizuara, sidomos fëmijët me aftësi të kufizuara do të mbyllen dhe nuk do të kenë mundësi të dalin dhe të marrin shërbime të tjera. E kjo bën që i gjithë zhvillimi do të kthehet në regres, zhvillimi fizik, psikologjik dhe emocional. Krahas kësaj situate, fatkeqësisht do të rëndohet edhe gjendja ekonomike e familjarëve dhe prindërve, sepse ata do të jenë të detyruar që shërbimet të vazhdojnë të marrin për fëmijët e tyre edhe në institucionet private e gjë që kushton dhe do të paguhet. Kjo realisht dëmton shumë gjendjen ekonomike dhe mirëqenjen psikosociale të prindërve, me qënë se edhe gjendja ekonomike e dim tashti që është shumë e kufizuar. Dhe besoj se kjo pa tjetë do tjetë edhe një ngarkesë e thamë edhe më parë, jeni takuar, keni diskutuar se i përket këti vendimi, zonja Mimoza? Po, në vazhdimësinë si grupi Avukues dhe le të themi se grupi Avukues i prindërve të fëmijëve me aftësi të kufizuar në kuadrin e ndikosit vepron që nga viti 2012 me ndryshime të pjesëmarrësve të grupit, po gjithsesi me qëllime të caktuara, sikurse edhe ato sot që të ngrisim zërin dhe të kërkojmë të drejtat e fëmijëve tanë. Ne në vazhdimësi të takimeve tona të grupit me institucionet lokale dhe ato qendrore, institucionet më të larta, kemi shprehur shqetësimin tonë lidhur me shërbimet sociale të cilat duhet të jenë të qëndrueshme, vazhdimësinë e tyre dhe mos ndërprerjen dhe jo funksionimin e bazë të projekteve siç ka qenë deri tani, ku edhe pjesëmarrja e fëmijëve ka qenë e limituar, një numër i vogël relativisht kanë marrë shërbime dhe jo në sa është dashur dhe sa është nevoja e fëmijëve të përfshihen në këto shërbime. Cilat janë sfidat më të mëdha për ju si prindër? Po, sfidat janë të mëdha. Ato dalojnë si pas aftësisë kufizuar dhe gjendjes neurologjike të fëmijëve. Gjithsesi janë sfida të përbashkëta të gjithë prindërve, pa dallim. Ato mund të jenë të ndryshme në të gjitha familjet, përveç shërbimeve shëndetësore që mungojnë, tashmë shërbimet sociale në situatë ndërlikuar. Gjendja dhe prindërve ekonomike është mjaft e vështirësuar. Shumica këtyre prindërve nuk mund të punojnë që të dy prindërit dhe të ndihmojnë në gjendjen ekonomike të familjes, po edhe në mirëqenjen e tyre si prindër. Ata duhet të bëjnë zgjedhjen e cila është e dhëmshme të themi, të vendosin njëri të rinë me fëmijën, të kujdesen, dhe nga mbështetja që vjen nga shteti, le të themi mbështetja që unë e marrë 24/7 për të kujdesur për fëmijën tim, një shumë prej 150 euro, nuk mjafton që unë
ta gjejnë një kujdestar i cili do të kujdesej për djalin tim këtë rast dhe unë të punoja. Kështu që është shumë e vështirë, një mbështetje kaq e vogël, dhe mos flasim një numër i prindërve nuk e marrin as këtë mbështetje, dhe e vështirëson gjendjen ekonomike. E mungesë të shërbimeve, kjo kosto e lartë të shërbimeve në institucionet private, gjithashtu do të ndikojë edhe në mirëqenien ekonomike, por më shumë ti në mirëqenien sociale të këtyre familjeve dhe të këtyre fëmijëve. Zonja Plana, po ju si e vlerësoni këtë mbështetje? Mbështetja duhet të jetë domosdoshme, me qenë se kërkesat tona përkitazojnë me shëndetin e fëmijëve tanë, shërbimet duhet të jenë gjithsesi në vazhdim të këtyre personave dhe qëndrueshmëria e tyre duhet të jetë gjatë. Është shumë e domosdoshme të marrë parasysh sfida dhe barierat të cilat hasemi në çdo ditë, e tani të na shtohet edhe në një problematik tjetër. Sinqerisht, na kanë thyë moralisht, na kanë diskriminu në mënyrë direkte dhe pakeqardhje që nuk kanë shpreh institucionet tjera, nuk do thotë gjithsesi që është barë dhe përgjegjësia e Komunës së Prishtinës, po nuk do thotë që ne të neglizhohemi edhe nga institucionet tjera qendrore. Kauza jonë është shumë e përbashkët, është shumë jetësore, ne si prind do t'jemi edhe më të fuqizuar drejt lobimit e kërkesave tona, në çfarë do forme që do t'jemi të angazhuar dhe do t'jemi të bashkuar, sepse ne kërkojmë të drejta tona, të cilat janë të bazuara me legjë, nuk kërkojmë lëmosh, kështu që do t'jemi gjithëherë më të fuqizuar dhe më të bashkuar drejt këtyre kërkesave, derisa të ne realizohen. E për të diskutuar sa i përket kësaj çështje, ne në një lidhje të drejtë për drejtë kemi edhe zotrin Afrim Aliçi nga Handicos, i cili tani më e kemi edhe në një lidhje të drejtë për drejtë. Zotri Aliçi, faleminderit shumë për kohën. Ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe juve. Atëherë besoj patët rastin që edhe të dëgjonit bisedën të cilën ne realizuam me këto dy nëna, të cilat realisht janë të shokuara, jo vetëm këto, por me këtë vendim që është marrë ku shërbimet sociale po rrezikojnë që të mbyllen në fillim të vitit të ri, pra duke filluar nga muaji janar 2024. Në mungesë të fondeve për mbështetje të mbështetshme, këto shërbime pra po rrezikojnë të mbyllen. Si e vlerësoni ju këtë? Po, ne lidhur me këtë kemi filluar edhe qysh ditë më parë edhe muaj më parë në pakti kemi adresu këtë çështje tek institucionet e tona, dhe jo vetëm muaj, po edhe për vite, edhe ne si Handicos për organizatat e tjera që shërbimet sociale nuk duhet të bazohen vetëm në projekte, po të kenë qëndrueshmëri, ose së paku të kenë një afat shumë atë gjatë kohore. Dhe lidhur me këtë në veç e kemi adresu me KOMF, çështjet të cilat i kemi ngritë të gjitha organizatat, me qenë se sidomos tash në përfundim të këtij viti përfundojnë projektet të cilat janë të mbështetura nga tas së fundmi nga Ministria e Drejtësisë, dhe që ka shumë organizata tjera përveç nesh të cilat balafaqohen me këtë situatë. Por, në veçanti duhet i adresohemi edhe institucioneve komunale, si që është Komuna e Prishtinës, për arsye se mendojmë se mund të gjenë zgjidhje dhe forma që t'i mbështesin këto shërbime, e sa janë të rëndësishme dhe esenciale, po flasin edhe vetë prind, të cilat janë i marrin këto shërbime për fëmijët e tyre. Këto çështje të cilat i kemi adresu, sigurisht e kanë edhe një çështje shumë e rëndësi, për shkak se, kur e thamë përfundojnë projektet në këtë fund vit, mund të ndodhë që Ministria e Drejtësisë në këtë rast të hapë një thirrje për projektet dikon mas 3 apo 4 muajve. Dhe ky vakon, jashtëzakonisht ndikon të gjithë, si të regresi i fëmijëve dhe i familjarëve, po në veçanti edhe të stafi i cili mund të gjenë angazhime dikun tjetër. E në anën tjetër, stafi është profesional, është i licencuar, por duhet pas parasysh edhe një çështje që mendoj se është më rëndësishme, që nëse po flitet kohëve të fundit shumë, që vitin e ardhshëm për shkak të liberalizimit të vizave, mund që edhe në kuadrë të tyre edhe ky staf të largohat dhe mandej kur kërkohet që të aplikojmë në këto projekte, duhet të kemi stafin e licencum. Dhe kjo do të vështirëson jashtë zakonisht situatën tonë. Kër klasim për mbyllën e shërbimeve, Handicosi menaxhon një qendër të resurseve për personat me aftësi të kufizuara në Veternik, dhe ka rastis asisoj patkecisht që të gjitha projekte që kanë të bëjnë me shërbime përfundojnë tani.
Dhe kjo qendër sigurisht të rrezikon të mbyllet, ku posedon një infrastrukturë jashtëzakonisht e mirë, mjete dhe pajisje të punës, automjete të përshtatura për bartjen e fëmijëve dhe të rriturve me aftësi të kuvizuara, e që aty në fakt, jo vetëm ne si ndikos, dhe shumë organizata tjera, jo vetëm të personave me aftësi të kuvizuara, po organizata tjera kanë organizuar takime, punëtori, po dhe së bashku me institucioneve, kemi zhvilluar dhe hartuar shumë plane, shumë strategji dhe rrezikon të mbyllet. Pra kjo është një fatkeqësi e madhe, po për kundër kësaj, ne tani së fundmi, kuvendi ka aprovuar dhe ligjin për shërbime sociale dhe familjare, po kjo sigurisht se do të marrë s'paku një vit kohë deri sa të nxjerrin edhe akte tjera për zbatimin e këtij ligji, e që do të ndikoj, pra po them, do të ndikoj në regres apo në vështërsit me cilat balafaqohen gjitha grupet, jo vetëm të personave me aftësi të kuvizuara, po dhe organizatat e tjera të cilat punojnë në fushat të ndryshme si shërbime sociale, e të cilat fatkeqësisht në vendin tonë janë të vetme shërbime të cilat ofrohen. Po kur flas kështu, flas që edhe këto projekte të cilat kanë qenë, apo mund të jenë në të ardhmen. Me të vërtet është e dhimbshme kur këto projekte mund të jenë 6 muaj, 8 muaj, mandej shuma nuk është e madhe, mandej asnjëherë nuk mund të përfshihen gjithë fëmijët apo gjithë të rriturit në nevojë, pa marrë parasysh se në çfarë situatë janë ata në këto shërbime. Prandaj institucionet dhe shteti është përgjegjës që të gjejë forma dhe mënyra që të mbështesë këto shërbime. Këto shërbime deri më tani kanë treguar se mund të mbështeten shumë mirë nga organizatat jo qeveritare, në këtë rast jo vetëm ndikosi në Prishtinë, po edhe ndikosi në për komunat e tjera, gjithsesi edhe organizatat e tjera që ofrojnë shërbime. Pse? Përmenda, kemi kriju infrastruktur të mirë, pajisje të punës, stafi është profesional, stafi është i licencum. Atëherë shteti nuk ka nevoj për një kosto shumë të madhe, dhe në anën tjetër nuk ka nevoj fare që të krijoj infrastruktur të re. Pra, ekziston mundësia shumë e mirë që të vazhdohet me mbështetjen e këtyre shërbimeve. Zotëri Maliqi, me ndërprerjen e këtyre shërbimeve sociale, pësojnë vetëm fëmijët me aftësi të kufizuar apo edhe të rriturit? Edhe të rriturit. Është bërësisht për organizatave që ofrojnë shërbime, po në këtë rast si hendikos pësojnë edhe të rriturit. Gjithsesi, se edhe ta marrin shërbime të ndryshme sociale, këshilla juridike dhe shumë çka tjetër. E kuptoj. Por edhe familjare, si që përmendën prindërit, do të jetë një kosto për familjarët, për shkak se sigurisht se do të detyrohen që këto shërbime t'i marrin diku tjetër, nëpër klinika private, kurse shërbimet në organizatën tonë janë shërbime publike. Komuna e Prishtinës ka mbështet, sa kemi informata, kanë ndihmuar në hapjen e tendrës për Down syndrome dhe autizëm. Njëkohësisht edhe kanë ndihmuar renovimin e sheqatës së të shurdhërve, gjë që është mirë. Mirë po, fatkeqësisht që po hapën këto qendra, po në anën tjetër po mbyllet një qendër. Pra kjo është ajo çështje që është shumë me rëndësi për ne. Edhe në kuadrin e shërbimeve sociale ofrohen edhe shërbimet shtëpiake apo shërbimet në terren, ku për shkak të pamundësive të shumë qytetarëve nuk kanë mundësi të dalin dhe të vinë në qendër të marrin ato shërbime, stafi jonë ka ofruar shërbime edhe në për shtëpit e tyre apo ku do që jenë vendosën ata. Do të përmend gjithësësi se shëqota jonë si vjetë ka shenu 4 vjetorin e themelimit të saj, por që gati 3 dekada, respektivisht qysh nga viti 1994, kemi fillu me këto shërbime. Dhe kur kemi fillu me këto shërbime, ne në vitit e 90-a kemi mendu gjithsesi se këto shërbime, kur të konsolidohen në institucionet e tona, atëherë këto shërbime do të mirën dhe do të jenë përgjegjëse për ofrimin e tyre. Fatkeqësisht kjo po ndodhë ende, do me thënë vetëm duke u bazuar në projekte, pa qëndrueshmëri dhe pa një kohë së paku më të gjatë. Letra ishte e hapur, pra drejtuar të gjitha atyre që neve të se i përmendëm pak më parë, por a morët ndonjë përgjigje, zotëri Maliqi? Ndonjë reagim të paktën? Jo, ende nuk kemi marë asnjë përgjigje, asnjë reagim nuk ka pas deri me tani,
ndërsa prej komunës Prishtinës, realisht na kemi pas takime që disa muaj me ta dhe prindrit kanë pas takime me ta dhe gjithmonë mundohen të gjenë justifikime të ndryshme, gjëja se është aprovu buxheti, nuk kemi buxhet dhe arsyetime të ndryshme, e që ne mendojmë se këto nuk qëndrojnë për arsye se mund të gjenden. Por e pëtëm edhe njerë, si nivelli lokal, si nivelli qëndror, kudo që janë këto organizata që ofrojnë shërbime, duhet të gjenë forma në mënyrë që shërbimet të jenë të vazhdueshme apo të qëndrueshme. Në këto takime që keni bërë, zonja Mimoza, zonja Plana, çfarë është premtuar? Takimet që kemi pasur me drejtorinë për mirëqenie sociale, ata kanë shprehur se ne jemi përkrahur me projekte në vazhdimësi, Komuna Prishtinës ka mbështetur dhe kaq është mundësia atyre. Ne kemi kërkuar që gjendet linjë buxhetore e veçantë dhe nuk e kemi parë asnjëherë gatishmërinë. Ndoshta kemi mundësi të takohemi edhe në vijimësi dhe të gjenim ndonjë formë dhe ne të jepnim idetë tona, por asnjëherë nuk e kemi marrë këtë gatishmëri të tyre që të gjejmë një zgjidhje që këto shërbime të jenë të vazhdueshme. Absolutisht nuk është zgjidhje të ofrohen vetëm për një numër të vogël të fëmijëve. Gjithsesi ne si grup Avokus dhe nga takimet me prindër të tjerë edhe gjithherë janë të interesuar pse ne s'po mund të arrijmë të jemi pjesë e shërbimeve edhe përgjigja që jepet atyre është shumë vështirë të jepet edhe të thuhet se këtë vit ose këta muaj nuk do të jeni në shërbime sepse projekti ka përfunduar. Unë mund të theksoj edhe se kjo gjendje për momentin është e vështirë për arsye se edhe tri projekte që kanë qenë të përfshirë fëmijët edhe të rriturit në shërbime sociale kanë përfunduar pothuajse në të njëjtën kohë. Edhe realisht kanë mbetur një numër i madh i fëmijëve dhe të rriturve, por edhe prindërve. Të mos e lëm pa theksuar se edhe ne si prindër kemi marrë shërbime. Nuk kanë qenë vetëm fëmijët, edhe të rriturit. Ne kemi marrë seanca të psikologjisë, me mua jemi mbështetur që të jemi gatshëm të përballim sfidat. Edhe kjo duhet të theksuar dhe duhet falendëruar në një formë se sa e rëndësishme ka qenë puna që Hendikosi ka bërë dhe strategjia e saj që për të përkrahur edhe familjet, jo vetëm fëmijët, sepse në qoftë se ti punon me një fëmijë dhe në shtëpi prindi nuk është i relaksuar, nuk është i përgatitur, nuk ka njohuri, atëherë puna që mund të bëhet në një institucion të tillë mund të shkojë dëm. Edhe për këtë arsye edhe prindërit janë përkrahur dhe në vazhdimësi ka pasur edhe aktivitete të ndryshme, si në artë, si në përgatitje me trajnime të ndryshme. Për shembull, mund të theksoj se kam pasur fatin të jem pjesë e një trajnimi për përdorimin e karrocave, ndërtimin e tyre që nga e para për shtatshmërisë së tyre dhe për mua ka qenë një privilegj, sepse unë këtë dije mund t'ja ndaj edhe prindërve të tjerë dhe do të jetë një mundësi që prindërit të mos jenë të paditur në aspektin e përdorimit të pajisjeve asistive, të cilat gjithsesi duhet të jenë të personalizuara, të krijuara për secilin fëmijë sipas nevojës, se na shohim edhe sot që ka detonator të ndryshëm që japin edhe karroca, japin pajisje asistive, por gjithsesi rreziku është edhe kur ato nuk janë të përshtatshme për fëmijët. Dhe në Hendikos, përveç se janë ofruar këto pajisje, është bërë edhe përshtatshmëria në pas të nevojave të tyre. Gjithsesi mund të themi se ne po mbesim shumë keq në këtë situatë, është fund viti edhe normalisht ndjenjat tona në vend se të ishin drejtuar ka lumturisë gjetjes momenteve të bukura, tani më jemi të preokupuar. Për shembull, edhe jeta sot është dashur që gjejmë forma si të kujdesen për fëmijë dikush dhe ne të vim këto dhe të ngrisim zërin. Pa dyshim, duhet dikush të ngrisë zërin. Por këto kërkojnë edhe përkushtim, angazhim, që gjithsesi e falenderojmë edhe Hendikosin për shumë vite që na ka dhënë mbështetje. E urojmë për 40 vjetorin e kontributit të vazhdueshëm, edhe i themi se do të jemi bashkë me juve, edhe bashkarisht do t'i gjejmë zgjidhjet, dhe fëmijët nuk do të mbesin pa shërbime. Por për institucioneve kërkojmë që ato të gjinë rrugën e duhur, si të realizojnë obligimet e tyre që janë të drejta ligjore të këtyre fëmijëve në shërbime, të prindërve për të dërguar fëmijët për të marrë shërbime, duhet realizohen. Ndoshta nuk është Hendikosi vendi ku ata mendojnë se mund të ofrohen. Le të gjejnë zgjidhje, por ne t'i kemi këto shërbime. Mos t'jemi larg shërbimeve, të punohet mirëqenien, t'u jepet krah këtyre familjeve, por mbi të gjitha të respektohen të drejtat. Të ndrohet qasja nga bamirësia dhe ajo e qasja mjekësore, gjithsesi duhet të kthehemi ka qasja
mjekës, ka qasja sociale dhe e të drejtave. Ashtu si që dhe e kërkan edhe konventa për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar që urojmë së shpejti të jetë pjesë e kushtetutës, dhe atëherë do të dalin obligime direkte nga institucionet për të përmbushur karshi nevojave dhe të drejtave të personave me aftësi të kufizuar. Shumë familje përmendet se nuk përfitojnë nga kjo mbështetje, sa do që tjetë modeste, si bëhet për zgjedhja këtyre familjeve? Në çfarë bazohet më shumë? Po, zonja Plana. Në bazë të nevojave që përcakton edhe aftësia e kufizuara, ashtu bëhet edhe përzgjedhja e shërbimeve që marrin personat me aftësitë e kufizuara, por edhe familjet. Sepse duke u bazuar që në projektet janë afat shkurtra, ata nuk mund të hinë të gjitha shërbimet njëkohësisht, të gjithë fëmijët. Dhe aty ju dhonë prioritet, se cili shërbim është më prioritet, qoftë ai fizioterapeutik, qoftë psikosociale, apo edhe tani së fundi ka qenë edhe logopedik. Desha të ndërlidhëm me atë se çka e dallon shërbimet të cilat ofrohen nga hendikuese, pikrisht është kjo mirëqenia cila është ofruar edhe familjeve, edhe në mënyrë direkte edhe prindërve, duke filluar nga ajo ekonomike me bartjen e transportit që ne nuk e kemi pas derd se a do të mund të arrim në një shërbim apo si do të kthehemi, andaj ka qenë marrja e seancave psikologjike e cila na ka ndihmuar neve shumë që kemi nevojë shumë të kemë qëndrueshmërinë vetë si prind që të përkujdesemi për fëmijët tanë, edhe ka qenë përkrahja emocionale, përkrahja sociale, interesimi i vazhdueshëm, e ajo që na fuqizon më shumë të është brenga e përbashkët të cilët solidarizohen me ne. Ashtu si që qike edhe zotri, nëse nuk e zgjati shumë, edhe zotri Maliqi, ne kërkojmë qëndrueshmëri të shërbimeve. Objekti ekziston, stafi profesional ekziston. Ne personalisht, nëse mbyllet një qendër dhe hapet një tjetër, nuk kemi mundësi që ne të shkojmë me fëmijët tanë të marrim shërbime në një qendër tjetër, për derisa janë të vlerësuar fëmijët tanë, është duke u njohur progresi fëmijëve tanë në bazë të kartelave të vlerësimit që bëhet nga stafi profesional. Gjitha këto i kemi, dojmë që ndryshmëri të shërbimeve, krijimi i fondeve, i cili jam shumë i bindur që nuk është i pamundur. E që urojmë që të gjitha këto kërkesa që juve që i keni paraqitur të merren parasysh dhe urojmë që viti i ardhshëm të mos ketë mbyllje, por hapje të mundësive më të reja e më të mira. Faleminderit shumë, ju zonja që ishit me ne, treguat sfidat e juaja, por edhe se si e keni pritur këtë vendim në tërsi, shkruajtjen e kësaj letre, shumë çka tjetër, të gjitha këto kërkesa, faleminderit edhe njëherë shumë. Në të njëjtën kohë, falenderojmë edhe zotrin Maliqi, i cili u inkuadrua përmes një lidhje të drejtë për drejtë. Zotrin Maliqi, faleminderit shumë edhe ju. Faleminderit shumë edhe ju për dhënien e mundësisë. Kënaqësi si gjithmonë. Urojmë vetëm për gjëra më të mira në vitin 2024. Shpresojmë. Faleminderit shumë.